Sot të gjithë besimtarët musliman kanë nisur faljen e namazit për festën e Kurban Bajramit, një nga dy festat më të rëndësishme të besimtarëve musliman pas festës së Fitr Bajramit. Kujtojmë që festa Kurban Bajramit në fakt njihet edhe si festa e flijimit për shkak të sakrificës për profetin Ibrahim, ku të gjithë besimtarët në fakt e kanë si përgjegjshmëri dhe si devotshmëri që të kryejnë një sakrificë, në këtë rast është prerja një kafshë, në këtë rast qengj, dele ose cjat, për sakrificë, dhe atë ta ndajnë në tre pjesë. Në fakt njëra nga pjesët sipas traditës së fesë islame duhet të shkojë për duhet të shkojë për të varfrit dhe të vobektit, pastaj pjesa tjetër për shoqërinë dhe të afërmit, ndërkohë që pjesa e fundit duhet të mbetet dhe familjes. Në fakt është edhe një fesë që kërkon dhe në fakt kërkon nga gjithë besimtarët, nga gjithë qytetarët paqe, mbarësi, po për më tepër, për një urim për ditët e sotme, për një mesazh për këtë festë, këtu pranë meje kam dhe kreun e komunitetit musliman të Shqipërisë, Bujar Spahiu. Përshëndetje dhe me fat Bajramin. Faleminderit gëzuar dhe juve Kurban Bajramin. Kjo është një ditë feste, ditë ku dita unitetit, bashkimit, vëllazërimit, mirëkuptimit në mesin tonë, e cila synon gjithmonë nga ana e Zotit kjo festë që sa më shumë njerëzit të bashkohen në mesin e tyre dhe të solidarizohen me njëri tjetrin. Ky është edhe heroizmi dhe sakrifica e profetit Ibrahim me djalin e tij. Jo që Zoti deshi të thertë djalin e tij, por Zoti dëshironte që të vendosë një rregull dhe një dispozitë që njerëzit të solidarizoheshin me njëri tjetrin, një frym pozitive, ku ata të lënin me një anë gjitha gjërat që ata i ndajnë, por përkundazi që ata t'i bashkojë. Dhe kjo fe sot, siç dihet, ne kemi obligim për të thërë kurban pas kryerjes së ritit faljes së Kurban Bajramit, dhe duke ndarë atë me njerëzit në nevojë, duke mbajtur diçka për mysafirët që na vijnë në shtëpinë tonë. Dhe kjo tregon atë vëllazërinë dhe mirëkuptimin dhe dashurinë që njeriu duhet të ketë për tjetrin. Ne mi njerëz kemi nevojë për ndihmën e njëri tjetrit. Dhe kjo tregohet normalisht këtyre riteve. Dhe unë uroj dhe shpresoj që kjo festë në vendin tonë, në Shqipërinë tonë dhe anë kënd botës mbaj njerëzi, sidomos që ne, të sjell paqe, mirësi dhe begati dhe unitet, një paqe sociale e lavdishme e cila është pozitive për gjithë secilin nga ne. Ky është vendi ynë i cili ne jetojmë, kur të gjithë së bashku të ndryshëm në mendim, të ndryshëm me besime të ndryshme, por qëllimi dhe synimi është gjithmonë që Zoti na ka bërë të ndryshëm që neve të bashkohemi, të solidarizohemi me njëri tjetrin. Unë uroj dhe shpresoj që festa të kësaj natyre dhe të tjera të na bashkojnë dhe sjellin mirësi begati në vendin tonë. Padashur kur të përzjejmë politikën me fen. Situata padashur kur që të përzjejmë politikën me fen. Situata në Shqipëri në fakt ka qenë kohët e fundit një situatë kaotike. Keni ju një urim dhe një mesazh edhe për liderët politikë? Shpreha në përgjithësi që uroj unë si njeri i shpirtëror, drejtuesi i një komuniteti fetar, unë uroj gjithmonë nga zemra dhe i lutem Zotit që në zemrat tona të na i bashkoj dhe mendjet tona të na i kthjelloj, të bashkohemi, të unifikuar në të përbashkëta tona, të cilin kemi shumë gjëra drejt një integrimi që neve na pret në të ardhmen për Shqipërinë tonë drejt bashkimit evropian. Ju falenderoj. Faleminderit edhe juve. Gëzuar Bajram, Kurban Bajram për shumë vjet. Si jetë mirë, si begati në vendin tonë dhe kudo. Faleminderit.